Oro dhe. Lirë të ripërshëndes, unë ndodhëm përsëri pranë në zonës njësisë, numër administrative numër 1 në KZZ numër 30, afër me jerë zonja Mimi Kodeli. Zonja Kodeli, unë brëmë këni qënë këtu në momenti që ndodhi incidenti. Si e shpjegoni, kush ishin personat, kush u përfshin në konflikt? Nuk di asë kush ishin personat, asë kush u përfshin në konflikt, sepse nuk një fjaskëm. Unë iftoj dhe uroj shumë që organet kompetente të zbardhin ngjarjen, sepse është një ngjarje pa dëshëruar, madje turpshme, në cila në fakt njollos një proces i cili duhet dhe mund të jetë sa transparent aq edhe i qetë. A mendoni se e cënoi procesin e numërimit të votave ai incident? Jo, nuk besoj, sepse në fakt ne ishim në periudhë pushimi, pra nuk ishte se incidenti erdhi për shkak të një komenti apo vëzhgimi që lidhej me procesin e numërimit apo me transparencën. Unë besoj që kishte njerëz të paautorizuar ose kishte njerëz me autorizime falso ose të dyshimta, nuk di të ta them këtë. Kjo është një arsye më tepër pse unë kontaktova më njëherë dhe komunikova me kryetarin e KQS zotin Celibashi, i cili erdhi personalisht fizikisht vetë këtu. Edhe ram dakord më pas që të kishim vetëm nga një vëzhgues për çdo subjekt politik. Dhe në këtë mënyrë, siç edhe shikoni sot, situata është krejt ndryshe, është e qetë, procesi po vazhdon. Në konflikt janë përfshirë edhe vëzhgues të Partisë Socialiste nga ato që ju njihni? Në dijenin time jo, në dijenin time jo. Megjithatë, i thash, kjo është një gjë që i takon organeve kompetente, por nuk kishte të bënte me faktin nëse ishin vëzhgues të PS-s, të PD-s apo të LSI-s. Kishte të bënte me faktin që atje kishte njerëz të cilët nuk duhet ishin aty. Besoj unë. Ky është vetëm një gjykim empirik sepse nuk njihi askënd. Si ndron pak të rezultati, të numërimi i votave për atë gjë që ne jemi këtu, si është rezultati deri më tani? Shikon, KZZ-ja 30 përfshin disa njësi administrative. Fakti që unë ndodhem këtu është sepse për pak fillon numërimi i votave të njësisë administrative FARC, njësi për cilën unë jam përgjegjës politik i njësisë, ashtu dhe njësia 13 më pas, që është ish FARC, po që për shkak të ngarkesës rurale tashmë urbane tashmë është bër njësi më vete. Dhe po thosha, në 2017, në qoftë që nuk më gabon memoria, ka pasur rreth 5.000 ca vota në total Partia Socialiste më tepër, me trendin që shikoj që vëzhgoj, ne jemi tani në këtë moment që flasim rreth 6.000 vota para Partia Socialiste dhe deri në fund besoj dhe shpresoj që do të jemi rreth 10.000 vota diferencë me subjektet e tjera. Mendoni si brenda 48 orëve do të mbyllim me rezultatin e numërimit të votave të kësaj KZZ-je? Po të mos kemi sherrë të tjera që uroj që nuk do të ketë, besoj që po do të jam mbrim. Ndërkohë që numërimi po vazhdon në ritme të shpejta. Po vazhdon me ritmet normale që duhet të vazhdojë një numërim kur nuk ka shqetësimet nga persona që nuk janë as kompetent, as që merren me këtë gjë, as të padëshirueshëm. Ilir, më lejoj që të lexoj dhe një komunikat për shtyp nga policia e shtetit, ku personat që janë shoqëruar mbrëm, pra shtetasi IM 26 vjeç, OLO 29 vjeç dhe AD 35 vjeç, si dhe tre persona të tjerë që ishin vëzhgues pranë kësaj KZZ numër 30, janë për procedim penal dhe ka filluar mbrëm për arsye të konfliktit fizik me njëri tjetrin dhe për radhën e qëndrimit para monitorëve ku bëhet numërimi i votave. Më tej do të na mësoj policia dhe prokuroria se çfarë ka ndodhur dhe a këta persona ishin vërtet vëzhgues të subjekteve politike apo jo.